Zurbo është një pianiste shqiptare e cila prej vitesh jeton në Gjermani dhe ka spikatur që në moshë të vogël me talentin e saj. Tingujt e pianos janë ato që e kthejnë artistën në atë dhe për të ndarë me publikun sonte në mbrëmje një koncert recital në liceun artistik Jordan Misja. Janë emocione shumë veçanta që nuk mund përshkruajnë shumë lehtë me fjalë. Ndihem goxha e lumtur që tani pas një kohë kaq të gjatë larg Shqipërisë kam përsëri mundësinë që të luaj për miqtë e mi, për familjen time, për profesorët e mi këtu në lice. Me dëshirën për të ecur nën hapat e pianistëve të mëdhenj botëror, 20-vjeçarja ka prekur suksese dhe një pasnjëshme edhe në skenat europiane. Çdo çmim dhe çdo aktivitet, çdo koncert ka të veçantën dhe bukurinë e saj, por një nga vlerësimet goxha të mëdha që un kam marr ka qenë në Rising Stars në 2019 në Gjermani, ku un isha përzgjedhur ndër 5 pianistë të rinj nga gjithë Gjermania. Ndonë se larg vendlindje, Siva e shë vendin ku ajo jeton si një mundësi për të rritur profesionalisht. Gjermania është vendi i artit, i kulturës, nga i cili vinë gjithë shkrimtarët e mëdhenj, muzikantët më të famshëm. Është një vend i cili vlerëson jashtëzakonisht shumë kulturën, muzikantët, i cili të ofron shumë mundësi ku ti të tregosh veten. Ashtu si shumë të rinj që kanë zgjedhur të shkollohen dhe të jetojnë jashtë, pianistja nuk e përjashton mundësinë që të kthehet e të vijojë karrierën në vendin e saj.